3 ditë është jemi këtu në ndimesë dhe në totalet të popullatës. Në njëra anë është e qartë se kemi të bëjmë me një situatë tërësisht të jashtëzakonshme për sa i përket motit, çka e dëgjon edhe nga banorët që jetojnë të zonë, po çka rezulton edhe nga të dhënat historike meteorologjike, por nga tjetër, unë jam shumë krenar sepse pa filluar tërbimi i motit, emergjenca civile bazuar në dhënat meteorologjike të kolauduara ndërkombëtarisht, janë përgatitur dhe të gjitha strukturat përgjegjëse të shtetit në nivelin qendror dhe në nivelin e prefekturave kanë qenë të gjitha në këmbë dhe deri tani kanë shmangur çdo lloj dëmi në jetë njerëzish, dëmi pariparushëm, kanë shmangur dëme të mëdha për sa i përket baktive dhe janë në krye të detyrës për të qëndruar deri në fund në krah të njerëzve. Nga ana tjetër, kemi shumë shtëpi të përmbytura dhe të dëmtuara, do të bëhet një raport i holësishëm i të gjitha dëmeve, ndërkohë kemi filluar të komunikojmë edhe me partnerët ndërkombëtar. Sot para dite kemi qenë komunikim me Brukselin për të vlerësuar mundësin e një mbështetje në këtë aspekt dhe po ashtu një falenderim veçantë kam për Ministrin e Bujqësisë dhe për gjithë skuadrën që ai ka angazhuar qysh në shtator tetorin e shkuar në mënyrë që në tërësi të ketë një funksionim normal të hidrovoreve, që në tërësi të ketë një funksionim normal të strukturave çka ka ndodhur dhe kjo është diçka pozitive. Sigurisht që me këtë rast i paguajmë edhe një çmim kostove të krijuara në vite me ato çka i kemi bërë mjedisit, me ato çka i kemi bërë pyjeve, me ato çka i kemi bërë shtretit lumenjve dhe me bllokimin shumë vjeçar të shumë kanaleve. Vetëm gjatë kësaj periudhe 16 mujore, ne kemi hapur një sasi kanalesh në territoret ku fshati prodhon të barabart me dy fishin apo tre fishin e sasis kanaleve të trajtuara në 20 e kusur vite. Ka ende shumë punë për të bërë dhe do t'i adresojmë këto probleme sigurisht bazuar në planin e parashikuar të 4 vjeçarit, por pa tjetër edhe duke adresuar çka ka sjell kjo fatkeqësi natyrore për gjithë pjesën e prekur nga dalja prej shtratit e lumit Vjosa. Le të shpresojmë që moti do të shkojë duke u përmirësuar edhe pse parashikohet një tjetër stuhi dhe një tjetër prurje e madhe rreshjes rreth mërkurës, me lutjen që kjo tjetë e gabuar si parashikim, ne jemi të përgatitur dhe apelim për të gjithë banorët të cilve strukturat shtetërore u kërkojnë të lënë shpinë është që të mos ngurojnë të lënë shpinë dhe mos e lënë vetën pret panikut të mesnatës apo pret panikut kur gjërat shkojnë në aty ku pastaj bëhen jashtëzakonisht të vështira dhe jashtëzakonisht të rrezikshme.